Në vetëm 7 vite, rastet e bullizimit të fëmijëve përmes internetit janë rritur me 160%. Kryeqyteti dhe qendrat e mëdha të banimit janë më të rrezikuara nga fenomeni. Sot në Shqipëri interneti nuk është i sigurt për fëmijën dhe që pa diskutim autoritetet kanë probleme serioze të mbrojtjes së fëmijëve, sidomos në hapësirën kibernetike. Tiranë, Durrës, Elbasan, mbetën më kryesore. Qaqe caktuara si gjirokastra që kanë një ankesë. Ndërkohë që popullsia nuk është aq e vogël, kuptohet, domethënë. Po për tek sa shikojmë që nga dhuna seksuale, gatim seksual online që ka qenë të paktën në deri vitin e kaluar në ngjarje kryesore, sot ka kaluar në vitin 23 është bulizmi që ka kaluar në ngjarjen kryesore dhe ka kaluar në shifra vërtet që janë shqetësuese. Tirana, Durrësi, Elbasani dhe Fieri. Shqipëria renditet në shtetet ku ka më shumë raste të ngacmimeve përmes rrjeteve sociale. E vetmja gjë që na e kanë konfirmuar është vetëm nga Facebooku, është fakti që Shqipëria dhe Franca këtë vit raportojnë bulizmin si ngjarje kryesore, krahasuar me dhunën seksuale ta që ka qenë standarde. Për të realizuar mbrojtjen kibernetike, organizatat kërkojnë masa konkrete. Kemi nevojë për një arkitekturë të re, ligjore, institucionale, që të paktën do duhet si të bëhet ajo që sot bota merr standarde pra që internetit jetë i sigurt që sa fëmia hyn në internet. Jo hyn përballet me një mi çuditëra aty dhe me një mi ngjarje dhe pasaj fillon të mëson se si duhet përshtatem unë si të mbijetoj në këtë botën online që është si, pa përmbushur.